besoj se trind janë ata që mbushin me energji pozitive dhe japin kuptim investimit tonë të sotëm për të ardhmen e vendit përbashkët. Kompromisi dhe bashkëpunimi duhet të jenë thelbi angazhimit të çdo shteti në platformën e Kombeve të Bashkuara me qëllim gjetjen e zgjidhjeve të qëndrueshme për problemet që të gjitha shoqëritë tona ndajnë sot. Duke marrë konsiderat zhvillimet e fundit ndërkombëtare që sot janë edhe më të paparashikueshme se sa ishte 5 vjet më parë, por edhe duke mos harruar zhvillimet tona të brendshme këtu, besoj se angazhimi juaj dhe modeli që ju sillni përfaqëson një kontribut të vlerë nga i cili edhe ne kemi së çfarë të mësojmë. Gjatë kësaj jave ju keni patur mundësinë të përjetoni eksperiencë politike të gjetjes së rrugës së artë të kompromisit dhe zgjidhjeve konstruktive. Jam i sigurt se kontributi juaj në të ardhmen do të jetë shumë produktiv dhe i niveli shumë të lartë se sa debatet që kjo sallë përjeton aktualisht çdo tente. Mungesa e debatit substancial dhe cilësor, por ikosisht edhe mosrealizimi si duhet, jo vetëm i rolit ligjvënës, por edhe mbikëqyrës dhe llogarikërkues i kuvendit për vendimet që janë marrë, shpeshherë ka sjell dhe pasoja në drejtim të zhvillimit të qëndrueshëm social dhe ekonomik të vendit.